Kështu, thot Zoti hy, edhe unë do t'a marrë pej majës së cedrit të madh, prej majës së gemave të tij do t'a këpus një gemës, e do t'a mbeltoj mbi një mal të lartë e të madhërishëm. Do t'a mbeltoj në mal të lartë e Izraelit. Do të shpërthej në pinjolla e do të bëj fruta. Cedër do t'jetë i madhërushëm. Nën të do të banojnë të gjithë shpendet. Çdo shpend nën hijen e gemave të tij qerdhën do t'a bëjnë. Të gjitha lëndët e fushës do t'a dinë se un jam Zoti që e zvoglen lëndën e madhe dhe e lartëson të voglin. E thaj lëndën e njom dhe e bëj të bulzoj të thatën. Un Zoti thash dhe do të bëj ashtu. Është punë e mirë të shpallim dashurinë në mëngjes. E gjatë natës besnikrinë tënde, se ti, o Zot, më gëzove me veprat e tua, kënaqëm për veprat e duarve të tua. I drejti lulzon si palma, rritet por si cedri i Libanit. Të mbjell në shtëpinë Jakobit, lulzojnë në banesat e hyjit tonë. Japin fruta edhe në pleqri, janë të kërthëndezë e plot shëndet, për të shpalur se Zoti është i drejt, qejta ime në të cilin nuk ka të meta. Vëlezër, jemi gjithmonë plot shpresë, edhe pse i dim se deri sa të banojmë në këtë trup, jemi të mërguar larg Zotit, sepse jetojmë në fe e jo në pamje të Zotit. Për këtë arsye edhe jemi plot shpresë e më fort dëshirojmë ta lëshojmë banesën e këtij trupi për të banuar te Zoti. Prandaj edhe mundohemi me gjithë shpirt t'i pëlqejmë Zotit, qoftë duke qëndruar në banesën tonë, qoftë edhe duke e lëshuar atë, sepse të gjithve na duhet të dalim në gjyq para Krishtit, që se cili të marrë shpërblimin për veprat që ka bërë gjatë jetës së vetë në trup, qoftë për të mira, qoftë për të këqia. Në atë kohë, Jezusi i tha turmës, mbretëria e hyjt është përsi kur njeriu e qetë fare në dhe. Si të flej, si të rizgjuar natë e ditë, para mbinë, rritet pa e ditur a i se se. Toka vetëve ti u qetë bimën, më parë ka përcyllën, pastaj ka lirën e në fund ka lirën plot kokra, e posa fryti piqet i vëdraprin, sepse është koha e korjes. Dhe thoshte, me çka ta krahasojmë mbretërinë e hyjt, ose me çfarë krahasimi ta paraqesim. Ajo i përngjet kokrës së sinapit, që është më e vogla ndër fara kur qitet në dhe. Por kur mbillet, rritet e bëhet më e madhe se të gjitha perimet. Lëshon deg të mëdha, aq sa zogjtë e malit banojnë në hijen e saj. Me shumë shëmbëlltyra si këto, po a shpallte e fjalën, ashtu si ishin të Zotët ta kuptojnë. Por pa shëmbëlltyra, atyre nuk u fliste asgjë, kurse nxënësve u ashqellonte veçma së të gjitha. E diellja e 11 gjatë vitit, na i paraqet si gjithmonë tri leximë. Leximi i parë merret vazhdimisht prej besnjivjes së vjetër. Këtë dile e kemi leximin prej librit të Ezekielit profet, i cili e merë një shembul, një shëmëltyr nga jeta dhe ate e zbaton e aplikon në krahasim me Zotin dhe me jetën që Zoti na i dhuron neve. Flitet për cedrin, flitet për një lloj bime e cila do të jetë e madhrueshme. Citoj, cedri do të jetë i madhrueshëm. Në te do të panojnë gjitha shpendet e tjera, derisa të vijnë
deri te propozimi i mrekullueshëm me cilin edhe përfundon leximi i parë, un Zoti thash dhe do të bëj ashtu. Pra, Zoti i premton popullit e vet se do ta ketë si cedri që e ka gjallërinë, gjelbrimin që rritet dhe shtohet dhe është i mrekullueshëm si dru. Psalmisti si refren e merr bëjtë rritet në ne o Zot fara e fjales sate, prandaj e vazhdon atë drejtim apo atë vi se ne jemi si një lloj druri, si një lloj peme, si një lloj fare e cila duhet të rritet dhe duhet të rritet në praninë dhe dashurinë e Zotit. Në leximin e dytë Shën Pali në letrën drejtuar Korintasve na flet për një shpresë e cila është siguri për ne se edhe pse ne banojmë në trup, jemi të mërguar për larg Zotit, jetojmë në fe e jo në pamje të Zotit. Prandaj synojmë që të jetojmë ashtu që një ditë të arrim atje ku është atë dheu i ynë i vërtet, ku është amshimi i lumtur. Prandaj me këto ndjenja, me këtë siguri, me këtë fe dhe dashuri, ne e përballojmë jetën tonë me sfida, me batica dhe zbatica të ndryshme dhe jemi të sigurt se arrim në amshim. Ungjilli i sotshëm e vazhdon tematikën e farës, tematikën e rritjes. Mbretëria e hyjit është por si njeriu i cili e qet farën në dhe, na shkruan Shën Marku. Dhe kjo farë rritet, të rrim zgjuar apo jo, ajo vjen deri te pjekja, i vihet drapni pra korrët dhe atëhere vjen koha që të marrim frytet. Ashtu është edhe me mbretërinë e qiellit. Ne duhet të jemi të hapur dhe të pranojmë fjalën e Zotit, duhet të lejojmë asa fjale që të shti rraj, që të rritet në ne deri të ardhja e frytit. Dhe krahasimi tjetër është mbretëria e qiellit krahasohet me kokrën e sinapit, e cila është më e vogla, por kur rritet, kur lëshon rraj, atëherë dhe gëzohet bate madhe, sa që dhe zorçt e malit banojnë në hijen e saj. Ti lejojmë pra kësaj fare të cilën shëlbusi ynë Jezu Krishti me aq përkushtim dhe me aq dashuri na i dhuron që fjala e Zotit, që fara e ti të vijë në jetën tonë, të pjeket, të rritet dhe të bijë fryte dhe frytet të jenë jo vetëm për ne, por edhe për njerëz me cilët jetojmë apo për dëshmien e Krishtit.